Në një veprimtari të zhvilluar në Tiranë nga grupi ndërkombëtar i botimeve të Kinës, ambasada e Republikës Popullore të Kinës në Shqipëri dhe shtëpia botuese Fanoli, u promovua vëllimi i dytë i serisë së librave të presidentit kinez Xi Jinping, Qeverisja e Kinës në gjuhën shqipe. I pranishëm në veprimtari, Lu Cairon, zëvendës president i grupit ndërkombëtar të botimeve të Kinës, i njohur të pranishmit me botimet e kësaj serie, duke nënvizuar synimin e promovimit të saj. Xi Jinping, Qeverisja e Kinës, prezanton një panoram të zhvillimit kinez. Katër vëllimet e librit janë përkthyer në mbi 40 gjuhë të botës dhe në shqip vijnë të përkthyera dy vëllimet e para, të cilat japin një kuptim të plot të Kinës bashkohore në arenën ndërkombëtare. Përmes këtyre aktiviteteve, ne shpresojmë që të promovojmë Kinën në shoqërinë shqiptare, duke qenë dy vende me qytetërime të lashta. Ambasadori i Republikës Popullore të Kinës në Shqipëri, Pan Qunshui, vuri në dukje se Kina dhe Shqipëria kanë shkruar një histori të bukur miqësie dhe ky event do të nxisë bashkëpunimin mes dy vendeve në epokën e re. Ky vit shënon 75 vjetorin e vendosjes së marrëdhënieve diplomatike Shqipëri-Kin dhe ne jemi të gatshëm të forcojmë këto marrëdhënie dypalëshe. Do të ndajmë mundësitë e zhvillimit ton me të gjitha vendet e botës, përfshirë dhe Shqipërinë. Me bashkëpunimin dypalësh që nga botimi në Shqip në vitin 2017, seria Xi Jinping, Qeverisja e Kinës përbën një dritare për të njohur Kinën. Ish parlamentarja shqiptare Diana Çuli u ndal në disa nga kapitujt e dy vëllimeve të serisë Xi Jinping, Qeverisja e Kinës, duke e vlerësuar si një kontribut për të zgjeruar një urit për zhvillimin e Kinës. Libri jep përgjigje thellësisht të kuptueshme dhe sistematike rreth problemeve kryesore që ka hasur Kina dhe shërben si një mundësi e veçantë për komunitetin ndërkombëtar për të kuptuar rrugën dhe qeverisjen e Kinës. Në veprimtari Recep Hida, presidenti shtëpisë botuese Fanoli, e cila ka sjellë për publikun shqiptar serin Xi Jinping, Qeverisja e Kinës, i njohu të pranishmit me të, duke vlerësuar se kjo vepër është pritur me interes në Shqipëri. Botimi me rëndësishëm më merr impakt të madh. Ka qenë mbetet libri Qeverisja e Kinës, vëllimi i parë dhe i dytë, i shumë të nderuar Zoti Xi Jinping, president i Republikës Popullore të Kinës, i cili ka patur një efekt të fuqishëm të rëndësishëm shqiptar. Mendoj se rruga më e mirë dhe ura më e këndshme për të rritur popullit është kultura, pra libri. Kështu që botimi i këtyre veprave, i kësaj serie të këtyre veprave shumë të rëndësishme për Zotin Xi Jinping, do ta përforcojë më tej këtë marrëdhënie e këtij lidhje ndërmjet popullit. Ish ambasadori shqiptar Spartak Topolla e vlerësoi figurën e presidentit kinez Xi dhe mendimin e tij si kreu i shtetit në zhvillimin e jashtëzakonshëm të Kinës. Gjatë veprimtarisë u bë një shkëmbim mendimesh mbi përshtypjet dhe mbresat e lexuesve shqiptar për vëllimin e parë të serisë, për perspektivën e pritshmërive për vëllimin e dytë të librit Xi Jinping, Qeverisja e Kinës. Katër vëllimet e serisë Xi Jinping, Qeverisja e Kinës, i përkthyer në 41 gjuhë të botës, përmbajnë një përmbledhje me fjalime, biseda dhe intervista të presidentit kinez dhe shprehin filozofinë politike të tij lidhur me çështjet politike në shkallë të gjerë që kanë të bëjnë me Kinën, duke përfshirë ekonominë, politikën e brendshme, marrëdhëniet ndërkombëtare, infrastrukturën, teknologjinë, mjedisin, bashkëtesën paqësore dhe ushtrinë.